kryeministri Edi Rama ka cilësuar të suksesshme reformën e arsimit të lartë dhe përzgjedhjen e maturantëve në universitete. Rama ka zgjedhur që t'i dedikoj komunikimin javor në Facebook kritikave të ardhura nga opozita në lidhje me këtë proces, duke argumentuar se situata rezultoi një bllof për propagandën e PD-s. Nuk belbzuan dot as edhe një ide të re, as një propozim konkret, as një sugjerim, sado modest, për të zgjidhur problemet që me demek si pas tyre pati procesi, apo korigjuar defektet që than papushim se kishte me demek qeverisja e këti procesi. Edhe njëherë është barsur mali, po në fund nuk ka pjell dot as një mi, vetëm deklarata boshe. Fjalime boshe, inkursione boshe, zero vërtetësi, zero alternativë, zero përgjegjshmëri. Kreu i qeverisë u shpreh se në universitetet publike janë regjistruar mbi 84% e maturantëve me mesatare mbi 9 dhe se gjithçka ka qenë transparente. Ka thënë se sistemi i ri i dënon studentët me mesatare të lartë dhe i detyron të kërkojnë shpëtim tek privati, por rezultati i regjistrimit përfundimtar është grushtus edhe për këtë ndaj këtyre alarmusëve fals. 84% e studentëve me mesatare mbi 9 janë regjistruar në universitetet publike. Pranimet në universitete u shoqëruan me një sër protestash nga maturantët, të cilët nuk arritën të dilnin fitues në asnjë degë pavarësisht mesatares së lartë.